Përshëm të e tonë në mirë sërët në një video, jëm këtu me Hamzën kunder Jusuf dhe në gafit. Një video se kam prit, po. Shumë, po të ikoni të video tonë diçka, mësë arru me në po support Meci 039 dhe gafi 04. Me dy ija. Me dy ija. Edhe mësë arru me po follow në Instagram, Amel Anderlajda. Jëm stërpik i bom i lodhë në sëpë zvijë që shkom i lujtë, po hadë e pëllim. Nisani. Kur do një mundë një mjanisë. Hajde, një, tre, dy, një, njësja një. Tu e shkuo grapi. Sdi backi jom dika. Cili oqo kuj? Jome, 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 me gafi, me gafi, me gafi. Pishkë noja. Dë pishkë ajki. Ma pike, pike, ha? Pse, Hamza i lotho, Jusuf. O, myt i shkyt. Nuk mëte. Hamza, kam mëna mujt, Hamza, kam mëna masakru. Atë myt Jusuf, ja? Po. Bra. Qërë Hamza? Kuk Hamza? Pikex, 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 pikex! Bravo! Go! Zimzaro. Shumë Jusuf, më sukzo se të parat mas pashkë. O, në atë e nësën. Dhe i 5 mëtë. Koko, koko. Dhe i 5 mëtë, apo, bat? Popo dhe i 5 let, kite me nabit, me të zemë kite me nabit. Hamza luj ma mirë se si ti ndoar i kamerat të me kite. Kamerat rëd. Ej, pse u vanu beri spawni? A qa shtu dhe na jem vanuat? E, si të sim kamuj mu sa bëgjësit që të kom, ha. Do e bashkëri. Hamza, Hamza, Hamza. Hamza, mo! O, shi! Kus vrojt i mërë? O, i vrojt e onë! Ha? O, qysh nga vrojt e dyve mërë? Dyve i mërë. Ama me njerë me një plumë nga kemi dyve, ha? Mu, dyqin të dyqin. O, do e rive bashkë si me të me Hamzën të shkore. E, na, shka po pojmë, Jusuf? O, këtë e nga ta vaga. Rivash, me një... O, Hamzën i qënë është të avet? Jusuf, Jusuf! Am da shumë në vërë. A, bi keks jom! No, Hamza! Bravo! Ku aj? Me të sinaj tërë. Ku ove? Që vërë, që e që të ona? Po vë të ti? Të ona, që e? E, ku më rok! Hamza, në nga mirë, së nga mytë e burë! Sa me sajnë atë preme një! Ate, Hamza, lujt durt, Hamza! Shka s'koka? Po t'ja më thëm, o s'me njët mirë! Shka t'ash? Në s'me njët mirë! Mirë, mërë, se me në shkoj e fit! Po t'ja për t'jitë, po t'jitë! Po në t'ja zohë, po në t'jitë, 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 Jo, i të fort. Ku, abe, Hamza? Tonë. Diko me cim! Par mas, Jusuf! Një qënë e tre vella ku me, Jusuf! O, Hamza! O! O, i nosh, mërën të e! Eme, këta e kitë ligun, këta e kitë ligun, Hamza! Ku, o? Qeqe! Oh, shqip! Oh my god! Gafi ti e pelushe këtë sport? Ba, bak, bac! Jo shumë. Të në peshka ti? Ka mor shilë. Me një plumë. Bravo! Oh my god, një HP! Me një ju më konë familjen. Bacët e një HP. Pasha zotin bac me një, ha? Kuku, kuku, shka ka bodë. Par poti ka gafi. E, hecëm të lujtë, krasin e krom, hecëm të lujtë mira. Si e në disponim, bërë? Bërë.
Prekrio sumnju! Svodike me uzme! Kam e të mesin! E, normal që të mysh! Se që ka po menoj që? Dështë të pikes me mor! Pikes? Dështë ajote! Dështë ajote e bubel! A, mu pikes? Dhe pak zemër të nga mbrojt pikes! Se se kam të nemi mesin! O do e sona! Ti po menoj se pëllu në kundër e dritit me hek pikes! Ty t'i kom? Panzat e na... Në qëri për e di... A, nuk e kopi! O! A, pëtës! O! O! O, mëci! Bro! Finisht! Gafi pelu ishë t'i ketë sport alo, po! Jo, pëtës! U, finisht! O! O, në urëm! Murë në mërë e kështë mërët një ata. Oooo! Pak ma shë në po finish mecën! Dhe mërë mecën ti? Po kështë mërë shield! Ku, 4 me 3, Jusuf! Po kështë mërë shield! E, me zonë një akum nërë që ta s'ko mëjnë ndi mirë. Aj, bismillah. Me bismillah. Oh! O, të ditë të Jusuf, Jusuf! O, Jusuf! O, Jusuf! O, Hamza! O! Hamza, lovër! Ku Hamza? Mytë Hamzan? Ja, unë e sënë si më të po Hamza ku ka të lujtë vetë këtë ujtë. Kape Hamzan, Jusuf! Hamza! Shumë! Piket! Ej, pak, energjiko! Kape me këtë, Jusuf! Jo pikek Jusuf, myte, myte! Shumë! Pikek! Në vetë burë, Jusuf të mi hi! Hajde, hajde tash t'ja ndrojmë sistemin. Hajde tash, sistemin të cërci. O doja e gjithit këtë dhe Jusuf ta? Po. A ne bëjnë qasë atë? Qiti edhe ti, më stani. A? Më stani në qiti. Hajde, amë të. Oh, shit! Qe, Jusuf, qe kua, qe kua? Ka pesh, Jusuf! Amza, me bume dronë! Më sta. Kapi, Jusuf! Ku je kapi? O, backi! O, Amzi! Dike? Qështu ja bojnë gjesë? Su një mura e dite! Rezultati para... Pes në potër, backi! Pala zonë qarë! Qa s'ka njo! U, shumë i rishku! Qëllë Jusuf? A? U, një që një zetë Jusuf? A? Ku Hamza? Ku Hamza? Ku Elis? Nga prunë në shpirtin. Gjash kodër, po. Nga prunë në shpirtin. Aj, ku pëse për hin? Po hatë e në t'i pak sërmo. Po, me se ndek pati dhe më një, da? Që është gafis për t'ko pjumi, mordu? O, nuk e di, bac! Bravo! Bravo, doj, ma! Mala, i p*** t'je, ma! Bac këtë të lytë me kundër e ndritit, jom forcu! Që kë, edhe unë e mësu, po që kë Hamza burë presi me djekën ka hisësht! Hamza, luj mirë, Hamza! Edhe ati po të thuj lojtore, luj mirë, se nuk je... Në thuj e mu, luj mirë! A, luj mirë, Jusuf! O, o! I ligru... Në pësut, mes, kri kuku! Shka, Jusufi? Kuku, të dy tash kundër meja? No! A ki... Bim, Dekë. Oh, shit! Ma më të me! Dëve, dëve! Va. Sa era, ve? 45.
Çöp var lan ne resmen aydın pek. Just kadı kan yapıyık. Şu Yusuf. Masa güzel para var. Sadece yana baktı mı sen Royal Red. Bana ona. Yok. Bir şeyle gelecektim. Mert'i de ne yap? Bunu da bu tamam da. Ooo düçi ne? Değil. Yusuf Fethi. Bravo! Hadi Metin'e müthiş! Çöre Metin! Çöre! Çöre! Ooo! Beş et şorta! Beş et şorta! Beş et şorta! Süper müthiş! Çetli doy düt pütüm var! Kabatski paşa olan takalona paşa zot! For Budolf mio, ey! Yusufi! Ej, me shotgun patrim pët preta, pasha zotin! Nasa si ka gjujt! Ej, pëse s'po vohet respawn? Si ka gjujt, Batski? O, jo, Batski ta galion, ashi qore! Kosh, ke me pa mujt n'kish vra! Po! Rojnë se veç 200 shë në kapë. E ku mrok 100. O, që është këtë gjithi? A, i burë, ka e! Batski, shkon lesh, Batski! Mu një su! Pako, bravo! Hamza, bravo, e dikon burë! E ka vitë Hamza, në e jorë atë... E ndolla, nga finë e! Ku, Batski, me ka, e s'dekshe! Vesh për që në në kapë një pjumë e mytë! Ne yaptı ne çocuksu? O. Bir sağlam mesaj ver. Hamza. Yusuf, lovaş mesaj. E hungry peşkin. Ku Hamza bana? Ja, ku Hamza, që Hamza t'my? Ga pe! Ta kom shtru zlumi qësash! Po, aloj! Në qëta, ku, doj, dhe i mirë! Dhe i mirë! Ta kom shtru zlumi qësash! Qëke? As t'i e? Nisë në qësit të të qënë, what? Kuku, të dy qëtu janë i cëfë? Sa është më zonën a e? Hamza, Hamza zonë! Derë! Bravo! Po! A doj? Ej! Ej! Bravo! Zot! Të të! Sa përqin be! Dyher shotgun be! Të të të! Ha? Të të të! Të të të, po! Baraz! Shit! A, që shotgun shkon? Yusuf, në zeo, Yusuf! A ta të shumajta! Paa, ky për mas, ky për para! Yusuf, shka për ishme aty kem për mas e ki! Shkola, nuk në qitë! Shkola, nuk në qitë! A, ti qitë kës, ti qitë kës, qa? A ta është mas pori të ponat ka gratë shkojnë! Kukua unë dhe atë që të është në qaj. Hamza në nga kubra. O, Batski, pse më nësë po editon? Yusuf, anë në djetë e kimecin, lovo. Va. Gërdi, gërdi. Luj mirë! Po mirë po luj. Rete. Po ti përish, kem përish. Nësë normal që vinë ata me t'myth. A vësë ne kem me? Masri kem. A ne doj që me ty, komandon t'jem. Me të në të këmro? Me dhe kapin të këmro.
Shka kamerë ky. A do shkoj edhe Jusufi? Oh. Vesh një shimë. Grafi. Një më tët, Jusuf, një më tët. Kënjët shumë të e pilu. Jo. Sdi backi shka kome. Backi une kur e ofër shumë e shumë të ati me. O do e të une me. Rësa me të nëmë. Një shimë. Shumë. Që bë me të. Një shkoj mëre. Hamza lojti, dët Hamza. Hamza lojti. Kaku më zoni. Bro, katone. Rruju po del pja ty, rruju. Olle ma, aaa. Ti vet pisoj mon, a? Oooo, sto ka e ra! Pasha Allahin, so normala. Nal. Kajn, ma djath. Me ta përzi kryte. Sash me ndërtu nal, ti s'po nish. E, po s'po di, Jusuf. Jo ti s'po ni, po s'po di. Udoj, more. Pse more edhe un pjosh pjese loja s'po përdole. Baski, shkon lesh, Baski! Se, Bas? Hajn! Ka të cukri? E ku? O, shpejt! Po pse pe të finisht? Stoj, shpejt, jo ma! Shumë jo si shpejt! Sa sabe, 13, edhe dyllo Jusuf na mujten. A të sa mërë të morë vlo, se kajtë presionin unë këta në cilin lënë. Po normal që mbyt. Edhe ty. Oh, Jusuf. Na ka sa gatu e. Metsi është superstar i kësa i loje. Hajde. Hamza! Lovo be me të... Po! Hajde Hamza, një me një e shusë! Por mas! Po! Një me një e Hamza! U, Jusuf ndorë tone! Pala gafi ta kumpru shpirtin fyta! Aha, jo të prit. Bravo! Bravo, që kjo është! Që kjo është! E mërë, kastra vend. Djema ishte knatësi. Sa pesmo e ta, pa! Shpesoj që ju ka pëlqyu kjo video. Nësi ju ka pëlqyu kjo video, po një like. Edhe nëse doni me po masohre në vërtet, priteni kur i bjen mas nesër, gafi, e qep une gafi kunder Jusufit edhe Hamzës. Edhe diçka du mjë thonë. Ju krejt thonë se qkeni që përna më bështetni. Dona me bo në map matë madhe 4 vësë 4. Du me thonë une Hamza gafi Jusufi kunder 4 vë juve. Dona me ju zgjidh juve, me ju marrë me lujt, me bo video me juve. Fan dhe që një pjesë e kishanilit, shimit do nashme, jeni matë mëjtë.